kjo punë. Kanë krye ministrin e Brendshëm. Puna e tij meriton çdo lëvdat, meriton edhe gjylle dhe përditshme të Baltës së Shqupit, që janë në fakt komplimenti më i mirë për punën e ministrit, edhe të gjithë ekipit ministrisë brëndshme dhe të drejtuesve policisë shtetit. Kompliment që vjen nga ata të cilët vetëm shtet nuk njohin dhe vetëm shtet nuk ditën të bëjnë, e teksa shohin se si po bëhet shteti, asgjë tjetër s'mund vënë përveç se të mbushin topat e Baltës dhe të gjuajnë, duke filluar nga policia e shtetit që është modeli për të ndjekur nga të gjithë.